Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dje përmendëm se besimtarët i ka plan një qëfar frike nëse mund theme e fillimit Ramazanit që është shumë normale, kemi thonë, kemi spjegu dje. Sot shohim, dhe më thonë, dita, shkry dita pare Ramazanit. Shohim se edhe në Taravije dhe në iftar edhe në syfyr nuk e ndjejmë atë lloj frike, për kundrazi ndjejmë një lloj qetësie në zemrat tona, një lloj vendosmërie për të vazhduar këtë rrugëtim, domethënë për të kryer këtë ibadet. Kjo është si shkak, elhamdulillah, i vendosmërisë së imanit, ku Allahu xhalleshanuhu, kur të shoh besimtarët se janë të vendosur në rrugtimin e tyre, lëshon edhe qetësi në zemrat e këtyre besimtarve, lëshon rahati, vendosmëri, besim e tjere tjere. Pra, kërkohet hapi i parë me u bon prej neve, pasaj Zotë e Zogjale merë përsi për mbikëqyrjen, kujdesin dhe shtimin e forcës. Kjo gjë na kujton edhe luftën e Bedrit, ku besimtarët para luftës së Bedrit ndjenin një lloj frige, domethënë një lloj pasigurie se çfarë do të ndodhë me ta. Allahu ka përmendë në dy vende në Kur'an. Edhe kështu domethënë besimtarët edhe arrinin që të fitonin, apo që ta qetësojnë, ta fitojnë fillimisht betejën e zemrës, me veten e tyre, me shejtanin brenda tyre, me frikën, me egon, me pavendosmërinë e tjerë e tjerë, ku Zoti Gjellëshanu hu përmend se dërgoj një loj shiju i vendos, i kaploj ata gjumi edhe një rigë e letë shiju edhe u qetsun. Pas asaj rigë, në momentin që u rështun para armikot, ju largu dhe më thonë gjdo loj frigë edhe arritën me qetsu veten e vetë. Edhe normal e fitun këtë betejë. Kjo pra në kujtën edhe rasin ton, ku neve në momentin që hymë në betej me shejtanin, me egon, me mendimadhsin, me epshet tona, me pasigurim brenda vetës tonë, Allahu Azza wa Jalla në ndihman. Vetëm Zoti kërkan fillimi me qenë hap nga ne, do më thonë me u bo hapi parë, pastaj Zoti e marë përsi për ndihmesen në ibadete. Për këtë arsye edhe këshilloj gjithë njerëzit, si në Ramazan, ashtu edhe jashti, namaz për shembull ose mësim të leximit Kuranit. E di se në fillim e keni vështirë, ndjeni një lloj frike, po pastaj mundet kjo frikë. Kërkohet vetëm prej nesh që t'ja nisim me fal për shembull xhuman, ai i cili ka frikë, ah, s'po di jam ja nis xhuman, po tutëm anë ik ne etj etj. S'po di jam ja nis me mësu Kuranin, kam frikë apo moja s'po mundem etj etj. Kërkohet vetëm hapi i parë më u bën prej te, Allahu azza wajel pastaj të ndihmon. Edhe sot neve në Ramazan po ndjehem shumë siguri, shumë stabilitet, si shpirtëror ashtu edhe fizik, pse e te i kaluam me hapin e parë, sepse Allahu azza wajel e sheh inshallah taala vendosmërinë e besimtarve edhe ja jep bereqetin. Lutem Allahu azza wajel që të na ndihmojë gjithmonë në bereqet, xhair dhe mirësi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.